Shëndetje, unë jam Eliza Dibroni, për ju sot kemi përgaditur një orë mësimore në lëndën Gjuhë Shqipe, klasa e dytë, njësia mësimore titullohet Iriqi Ndrimtarë në librin Gjuha Shqipe 2B, faqe 72. Në momentin kur mësuesja thot fjallën i rici, automatikisht kërkon të di cilat janë mendimet e juaja për i rici. Unë shpresoj që mendimet e juaja do t'jenë këto. I rici ka shumë gjemba në shpina. Gjemba të i ricit nuk janë helmuës, do t'na tregoj dikush këtë informat të rejë. Dikush tjetër do na të nga tregoj që i rici ushqet me insekte, krimba, por edhe me barë. Por dikush tjetër do të tregoj diçka që nuk e kemi ditur më parë kur ka ndë një rezik i imbrohe duke unë bështjelur në formën e topit. Mirë po pytja ime për ju tani është, a shëhiri që ndër, në këtë pytje do të përgjigjemi duke i ledzuar tekstin në vazhdem. I ndrimtar. Në një pyll të gjelë bër jeton të një i req, të cilit i pëlqente të ndronte. Unë po mendoj që kuptuan përgjigjen e pyetjes së parashtruar më herët. Por tani kemi pyetjen tjetër, por cila është ëndra e tij? Neve na intereson të dimë, cila është ëndra i Riçit. Siç po e shohim në figurë, i Riçi ka ndruar detin apo dikush prej jush do të thotë edhe diçka më ndryshe. Nga të rriturit kishte dëgjuar për detin dhe dëshiron të të ishte sa më parë brenda ti. Por si do të shkon të i rici dherit e detit? do shta dikush përgjigjet nga ju se do të shkonte në këmb, apo do të zvaritej, apo do të shkonte me makinë. Të shojmë cila ishte ideja e i për të shkuar deri te deti. Një ide e qëlluar, i riqi ka mësuar më herët, si kurse edhe ne, që se cili lumë derdhet në detë dhe ka kërkuar nga lumi që ta shpjerë deri te deti. Pra i riqi vogël i kërkoj lume ta merte me vete në rjedhen e ti dhe ta qonte sa më thellë detit. A e mori lume me vete i riqin shtrojt pytja? Besojmë se e mori dhe e plëtsoj dëshiren e i riqit. Pra si pas figurës po i shojmë se i riqi ka rritur në det. Në detë i riqi pa gjalesa që nuk i kishte takuar kur më parë. Ato e mirë pritën i rriqin e vogël dhe kërkuan të jetonin së bashku. I rriqit i mbetën sytë të ke bukura e detit, e cila me shkop magjik e shëndrojnë në një i rriq të përshtatëshëm për jetën në det. Por tani, që ka me jo? E thë restin prapë, si që kishtë emrin më herët, apo i kishtë ndërruar emrin? Ndo shta dikush prej ush, do të më përgjigjit se tani, atë e thë rasin një mësafiri paftuarë, apo e therasin miku i ri. Të shohim cili është, cili ashtë përgjigja. Të gjithë e rëtherën i rici i detit, si që po e shini në figura, i ka ndryshuar tani edhe form, Për të filloj një jetë e re. Por, që mendoni, me ndoni, a i kënachur i rici me jetën e re? Të shohim më tutje. Të këndërën të kështu, i rici në vogëlës gjuan zërat e i ricjve të tjerë që eftonin për lojë pra tani po e kuptojmë se tërkët në gjarje i rici e kishtet të parë në andër. Tani, detyri jua jam betet që të talerzoni tekstin me vëmendje, gjithmonë duke respektuar shenjat e piksimit dhe risa ta keni kuptuar mirë. Më tutje, na presim detyra punë për ty, pun e pavarur. Pra tani, do të vazhdojmë me detyra të pavarur për ju. Ju do të punoni në librin e gjuhës faqe 74. Filimesht do të konsideroni vetën se jeni pasqyrë dhe para josh po paracitet. Në rastin e par, i riqi tokës, në rastin e dyt, i riqi detit. Dhe po kërkon të di, duke ju të reguar e, karakteristikat e veta, po kërkon të di cili është më i bukur. I riqi i tokës, apo i riqi detit. Dhe në fond, ju, me qenë se tani jeni pasqyra, do të zgjëdni cili është më i bukur dhe në piesën posh do të shënoni. Pas qyra, pas i dëgjoj të dyri që të shpalli së më të bukurin, do të ashkruani ju për gjigjen cili për ju është më i bukur. Dhe tyrat të dorzohen të mësuesja klasës në form elektronike. Falem derit, miru pafshim.